Jeni duke ndjekur televizionin kombëtar Klan News, mirë se erdhët në këtë transmetim të drejtë për drejtë për të njohur me lajmet dhe zhvillimet më të rëndësishme të ditës, mes të tjerash në vazhdim, ju ftoj të ndiqni. Tre të vdekur dhe një i plagosur është bilanci një atentati në Memalijaj. Objektiv ka qenë 73 vjeçari Shqyri Kalemi, i cili u vrate kësa po pinte kafe në lokal me vëllain e tij. Të vdekur mbeten gjithashtu kamarieri dhe një klient. Autorët mbeten në kërkim. 86% më shumë turist gjatë këtij viti, shifra është dhënë nga institucionet evropiane, ku Shqipëria renditet e para për sa i përket rritjes. Për kryeministin Rama, klasifikimi konfirmon suksesin e Shqipërisë turistike. Italianët në Shqipëri nuk vinë vetëm për turizëm, por edhe për të studiuar. Adele Campobasso ka zgjedhur Universitetin Bujqësor të Tiranës për të vazhduar doktoraturën. Nga Michigani, Donald Trump mbajti tubimin e parë pas atentatit, ai ka deklaruar se shërbimet sekrete nuk e kishin paralajmëruar për rrezikun. Republikani u tall me demokratët, ndërsa i kërkoi kundërshtarit Biden të tërhiqet nga gara. Policia Gjermane parandaloj një sulm terrorist të mundshëm pa kohë para nisjes së finales e Euro 2024 midis Spanjës dhe Anglisë. U arrestuan 3 persona të dyshuar se po organizonin një sulm ndaj tifozëve anglezë. Tre të vdekur dhe një i plagosur është atentati një bilanci që ndodhi gjatë natës në Memalijaj. Objektiv ka qenë 73 vjeçari Shqyri Kalemi, i cili u ekzekutua teksa po pinte kafe në lokal. Të vdekur kanë mbetur gjithashtu kamarieri dhe një klient. Policia vijon të jetë në kërkim të autorëve të ngjarjes, teksa për të janë shoqëruar disa persona. Pa hyrë ende mesnata, qyteti vogël i Memalijaj është tronditur nga një krim i rënd. Tre të vdekur dhe një i plagosur është bilanci i atentatit. Ngjarja ndodhi rreth orës 23:20, shumë pranë bashkisë dhe komisariatit të policisë. Nga një mjet BMW ngjyrë zezë ka zbritur një person me maskë dhe i është afruar tavolinës së një lokali. Ai ka hapur zjarr me breshëri automatiku, duke lënë të vdekur në vend Shqyri Kalemin, 74 vjeç, Gledian Mukën, 36 vjeç, kamarieri lokalit dhe Marcel Çela, 47 vjeç, i cili ndodhej në një tavolinë ngjitur. Nga breshëria e plumbave ka mbetur i plagosur Artur Kalemi, i cili së bashku me vëllain e tij ishin duke pirë kafe në këtë tavolinë që shihnin në pamje. Në atentat dyshohet se kanë marrë pjesë 3 persona, ndërsa objektivi ka qenë 74 vjeçari Shqyri Kalemi. 30 minuta pas krimit, në fshatin Bejaj të Mallakastrës u gjeti djegur mjeti autorëve, brenda të cilit ishin dhe armët. Klan News ka mësuar se flakët kanë përfshirë dhe një ndërtesë të pabanuar aty pranë. Në qytetin e Memalijet shkuan dhe forcat Renea, që kanë ngritur postobloqe të shumta. Forcat e policisë janë të përqendruara në aksin Levante Pelen. Hetuesit kanë sekuestruar disa kamera për të bërë të mundur identifikimin e autorëve. Një nga kamerat e sigurisë që policia dhe grupi hetimor ka arritur që të sekuestroj është edhe kamera e sigurisë së godinës nga pas, që është pikërisht bashkia e qytetit Memalijet. Në vendin e ngjarjes ndodhen ende gëzhojat, të cilat grupi hetimor nuk ka mundur që t'i mbledhë. Banorët e Memalijet janë shprehur të tronditur për këtë ngjarje të rëndë. Po njohë të tre njohë, dy çunat edhe presoni tjetër ata. E njohë, njohë. E dëgjuat mbrëmë të shumë? Jo, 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 jo. Thazi, më sot mëngjes mora vesh. Do kalova aty mëngjes me qenë vërdall ku shikoj pash policin, vitën tre veta që është mirë më çafu. Ska, po vëme. Policia dyshon se atentatin në Memalijaj ka ndodhur për shkak të hakmarrjes. Dy djemve të Shqyri Kalemit u është bërë disa herë atentat. Policia ka fokusuar hetimet për atentatin e Memalijajt tek pista e hakmarrjes. Andrea Kalemi, i njohur dhe si Adriati Kalemi, djali i Shqyri Kalemit, i cili ishte objektivi sulmit, i janë bërë disa herë atentat, por ka mundur të shpëtoj. A i shkushëri me Aleksandr Sadikajn, i cili u vra më 11 qershor të vitit 2022, me shpërthim tritoli në makinë, pra një qëndre tregëtare në Tiranë. Autorët kishin vendosur në pjesën e përparme të mjetit rreth 150 gram tritol. 6 muaj më pas, në 10 orë, vritet Edmond Papa,
Për ekzekutimin e tij u prangos Albano Velo, shoki i Andrea Kalemit. Më 9 gusht të vitit 2023, ky i fundit i shpëton atentatit në ishullin Paksos të Greqisë. Autori e qëlloi me 10 plumba, duke lënë të plagosur rënd në sy të bashkëshortes dhe 3 fëmijëve. Pas ndërhyrjes së mjekëve në spitalin e Janinës, ai mundi të shpëtoi. Andrea Kalemin kanë tentuar ta vrasin edhe në burg në dhjetor të 2023-shit. Ai ishte goditur disa herë me thik nga një dënuar egjiptian në burgun e Kordialosit në Athinë. Në 12 janar të këtij viti, tentohet të vritet vëllai Andrea Kalemit. Zamir Kalemi u zhvillua disa herë nga një makinë në lëvizje, duke mbetur i plagosur në këmbë. Në vitin 2001, Andrea Kalemi u arrestua nga forca speciale Renea. Ai ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet e drejtësisë belge, pasi akuzoi se në bashkëpunim me vëllain kishte vrarë dy vëllezër shqiptar. Policia ka parandaluar një ngjarje të rëndë kriminale. Në Lezhë është kapur një person nga Pogradeci, i cili po transportonte me taksi, armë dhe mina me telekomand. Hetuesit janë fokusuar te kontaktet e 48 vjeçarit për të zbuluar bashkëpunëtorët e tij. Policia e Lezhës ka parandaluar një ngjarje të rëndë kriminale. Një 48 vjeçar nga Pogradeci është arrestuar teksa transportonte armë zjarri dhe mina me telekomand. Në njoftimin zyrtar, policia e Lezhës theksoi se ai u nis nga qyteti Pogradecet me taksi me destinacion qytetin e Lezhës. Operacioni i forcave të rendit u finalizua pranë kryqëzimit të Shënkollit, ku arrestua Arben Zagolli, ndërsa drejtuesi i taksisë u la i lirë. Nga kontrolli fizik i këtij shtetasi, policia gjeti një armëzjarri pistolet me fishek, dy mina me telekomandë dhe municion luftarak. 48 vjeçarit pritet t'i ngrihen akuza si armbajtje pa leje dhe prodhim i armëve shpërthyese. Policia po heton se ku i ka marrë armët ky shtetas dhe cili ishte e qëllimi i udhëtimit i armatosur drejt Lezhës. Gjithashtu hetimet janë fokusuar dhe te identifikimi dhe kapja e shtetasve që do të bashkëpunonte për të kryer ngjarjen kriminale. Për këto dy ngjarje ka reaguar edhe ministri i Brendshëm Tauland Balla përmes një postimi në rrjetet sociale. Ministri shkruan se nga drejtuesit më të lartë të policisë së shtetit pret zbardhjen e ngjarjes sa më shpejt që të jetë mundur. Është detyrë kryesore e policisë së shtetit parandalimi i ngjarjeve kriminale, duke vlerësuar rrezikun dhe angazhuar në zbardhjen e ngjarjeve të vjetra kriminale. Janë këto ngjarje të vjetra kriminale rrezik potencial për ngjarje të tjera, shkroi Balla. Ministri ka përgëzuar edhe policinë e Lezhës, të cilët parandaluan një ngjarje të rëndë kriminale duke sekuestruar në kohë rekord armët e zjarrit dhe minat me telekomand, të cilat ishin duke u transportuar në flagrancë nga një person i cili tashmë është ndaluar. Dy vëllezër në Gramsh mbeten të plagosur si pasojë një shpërthimi në automjetin me të cilin po udhëtonin. Ngjarja ka ndodhur në lagjen Xhileliçe në unazën e qytetit të Gramshit. Sipas policisë, mjeti tip Ford ka qenë në lëvizje kur ka shpërthyer. Dy vëllezërit, Algert dhe Erald Mine, u dërguan për ndihmë mjekësore drejt Spitalit të Traumës në Tiranë. Dyshohet se në automjetin që është në pronësi të Algert Mines u vendos lënda eksplozive. Këto janë dyshimet paraprake të hetuesve, por nuk përjashtohet mundësia që shpërthimi të ketë ndodhur si pasojë do një defekti teknik. Një person mbeti i plagosur rreth orës 13:30 minuta në plazhin e Tales në Lezhë larg zonës së pushuesve. Ngjarja ndodhi pas një konflikti të çastit mes dy personave në lokal. I plagosur ka mbetur Alfred Marku, 27 vjeç, banues në Zejmen të Lezhës, i cili u largua në spital. Autori, një 30 vjeçar, është larguar menjëherë pas plagosjes me një automjet të drejtim të autostradës, ndërsa policia është vënë në ndjekje të tij. Sipas policisë, konflikti ndodhi për motive xhelozie. Kjo pra është ngjarja e cila është bërë publike gjatë ditës së sotme, teksa policia raporton se kemi të bëjmë pikërisht me një person i cili mbeti i plagosur si pasojë e një konflikti që ndodhi larg zonës së pushuesve në orën 13:30 minuta. I plagosur mbeti Alfred Marku, 27 vjeç, banues në Zemën të Lezhës, ndërkaq që është dërguar në spital për të marrë ndihmën mjekësore. Struktura e posaçme antikorrupsion ka marrë në hetim ish sekretarin e përgjithshëm të Ministrisë të Brendshme Plarent Ndreca. Burime për Klan News thonë se pranë prokurorisë së posaçme bëhet fjalë për tenderat e rindërtimit të komisariateve të policisë. Gjatë auditit të kryer nga Kontrolli i Lartë i Shtetit janë konstatuar disa shkelje. Për këtë çështje u pyet disa ditë më parë edhe ish ministri i Brendshëm Sander Leshaj.
86% më shumë turist në vitin 2024, shifra është dhënë nga institucionet e Bashkimit Evropian, ku Shqipëria rënditet e para përsa i përket rritjes për kryeministrin Edi Rama. Ky klasifikim konfirmon suksesin e Shqipërisë turistike. Shifrat e turistëve të huaj që kanë hyrë në Shqipëri deri në mesin e korrikut janë shumë optimiste. Kjo tregohet dhe nga renditja që ka bërë Komisioni Evropian i Udhëtimeve, të cilën e ka shpërndar edhe Kryeministri Edi Rama në rrjetet sociale, ku Shqipëria renditet e para me 86% rritje të flukseve të udhëtimeve, ndërkohë që ka lënë mbrapa disa vende që kanë vite që operojnë në sektorin e turizmit, siç është Greqia, Turqia dhe Portugalia. Ja dhe klasifikimi Komisionit Evropian të udhëtimeve që tregon mbi bazën e fluksit të hyrjeve në vendet e Europës rritjen ose rënjen e prurjeve të turistëve në secilin nga vendet, kur Shqipëria turistike konfirmohet përsëri si një histori e bukur suksesi. Kryeministri Edi Rama pak ditë më parë gjatë një takimi që pati me kryetarët e bashkive të rroqi vëmendje për çmimet abuzive, sidomos në jug të vendit dhe posaçërisht për Vlorën dhe Sarandën. Sipas Ramës, e gjithë puna e mirë për rritjen e imazhit të Shqipërisë dhe për ta kthyer atë në një destinacion të miliona turistëve mund të shkatërrohet, ndaj ka kërkuar një kujdes më të madh. Referuar shifrave zyrtare nga janari deri në qershor, Shqipërinë kanë vizituar mbi 4.5 milion turistë huaj, me rritje prej 34% më shumë se njëta periudhë e vitit 2023. Të dhënat e Instat tregojnë se peshën kryesore të turistëve zënë ata me kombësi europiane dhe kryesisht nga Europa Jugore, ku përgjatë muajve janar-maj të 2024-s u regjistruan mbi 2.520.000 shtetas të këtyre vendeve. Shumica e këtyre turistëve zgjedhin Shqipërinë si destinacionin e tyre jo vetëm për plazhet e bukura nga jugu në veri, por edhe për turizmin historik, kulturor dhe atë të aventurës. Operatorët turistik në Shëngjin janë të kënaqur me ecurinë e sezonit këtë verë. Rezervimet janë të shumta si për Korrikun ashtu edhe për Gushtin, ndërsa besnikët e këtij plazhi vijojnë të jenë pushuesit nga Kosova. Për operatorët turistik në Shëngjin, ky sezon veror është i mbarë. Prenotimet janë të shumta, ato kanë nisur që në fillim të vitit, ndërsa pritshmëritë janë që sezoni të zgjatet edhe për tej gushtit. Prenotimet kanë nisur që herët, që në muajin janar, dhe rezervimet janë të shumta, si për Korrikun ashtu edhe për gushtin. Mendoj që sezoni do zgjasi dhe shtatori gjithashtu do jetë shumë i frytshëm. Vizitorët nga Kosova mbeten besnikët e bregdetit të Shëngjinit, megjithatë prenotimet janë edhe nga shtetet të ndryshme, kryesisht nga Europa. Turistët më të shumë janë nga Kosova, por kemi dhe jashtë Shqipërisë, që janë Maqedonia, Gjermania, Italia, Suedia, Franca. Numri turistëve është rritur këtë vit në Shëngjin. Ky bregdet zgjidhet nga vizitorë të shumët për kushtet, natyrën, qetësinë dhe çmimet e lëvërdishme. Një nga destinacionet e bukura të vendit tonë është edhe Mali i Korabit. Së fundmi është shtuar numri turistëve të aventurës, të cilët shprehen të magjepsur për bukuritë që ofron, siç janë bjeshkët e Gramës. Turizmi i malor po tërheq gjithmonë më shumë vizitor. Për shkak edhe të temperaturave të larta që kanë përfshirë vendin, bjeshkët e Gramës dhe e Korabit kanë marrë jo vetëm vëmendjen e vizitorëve dhe pushuesve vendas, por edhe turistëve të huaj, kryesisht ato të aventurës. Vetëm një orë larg qytetit Peshkopisë ndodhen bjeshkët e Gramës. Bjeshkët më të larta dhe më të vizitueshme në gjithë rajonin e Dibrës. Ato ndodhen në Vargmalin e Korabit. Dhe këtu temperaturat nuk kalojnë mbi 26 gradë Celsius. Janë shumë turistë huaj që bëjnë hiking dhe ngjisin majën e Korabit, një pjesë e madhe që ndrojnë në përbujtinat e zonës, ndërsa të tjerë rrinë në çadra e kampingje. Bjeshkët e Gramës janë një nga destinacionet më të preferuara të vizitorëve nga gjithë Shqipëria, që vinë kryesisht organizuar me familjet e tyre apo me grupe shoqërie. Ata mund të qëndrojnë në bujtina, por edhe në çadra, ndërsa mund të shijojnë produktet e bulmetit nga stanet e shumta të zonës. Madje aty ka edhe një baxho ku mund të blejnë produkte bulmeti bio.
Në zonë janë ndërtuar disa shtëpiza që ofrojnë për turistët për të qëndruar për fjetje. Turistët që vinë e shijojnë maksimum peisazhin, ujin e ftohtë dhe produktet e stanit. Pjesa më e madhe lahen në ujërat e kristalta të liçeneve në 1800 metra lartësi. Ajo që të gjithë një zëri thonë, është se më parë nuk e kishin njohur Shqipërinë, por tani që e kanë parë, duan të rikthehen sërish. Unë kam ardhur nga Gjermania, jetoj në Berlin. Është hera e parë që kam ardhur në Shqipëri. Nuk e dija që këtu kishte një zonë të tillë. Është vend shumë i mirë për hiking. Kemi qenë në Peshkopi dhe do të ngjisim edhe malin e Korabit. Për 3 ditë ishim në Tiranë, ku ishte një qytet me njerëz të mrekullueshëm. Shqipëria është shumë e njohur dhe shumë media shkruajnë për të. Kemi ardhur këtu për hiking. Është një vend i mrekullueshëm dhe për sportet e aventurës është shumë mirë sepse nuk ka shumë njerëz. Erindi Spata ka qenë në emigrim në Angli, por prej 2 vitesh është rikthyer dhe u shërben vizitorëve. E gjithë familja jemi në shërbim të turistëve, thotë Erindi. U shërbejmë me gatime të zonës, gatime bio dhe produkte të stanit. Kam gati 1 vit kam bërë që kam marrëm këtë nga Anglia. U ktheve nga Anglia se po se ka shumë turista, vin turista këtu, edhe s'kisha njerëz me të drejtë. Kisha vetëm babin e mamin. Edhe u ktheve se po pa shtarësisht me mu kthi. Me investuar në vendin tim ne këtu më mor me turista me njerëz. Edhe tu po që tani po vin njerëz nga këtë vendet të botës, jo vetëm shqiptar. Grama me bjeshkët e saj të ofron pamje magjepsëse, burime me ujë të ftohtë, dy liçene të mrekullueshme dhe pyje të mëdha me bredha. Platformat online po i kushtojnë Shqipërisë një vëmendje të veçantë këtë sezon turistik. Faqja në Instagram Beautiful Destinations përmes një videoje të shkurtër fton vizitorët të kenë prioritet në planet e tyre vendin tonë. Rrjetet sociale po shërbejnë si një mundësi e jashtëzakonshme promovimi për vendin tonë. Me video të shkurtra ritmike dhe me pamje spektakolare nga destinacionet më unike që ka Shqipëria, në pak kohë merret një informacion që mund të ndikojë në planet e turistëve për ta vendosur vendin tonë në hartën e udhëtimeve. Beautiful Destination, një rrjet i njohur informimi dhe promovimi në Instagram dhe një nga platformat që krijon dhe shpërndan videot më të bukura, ka pasur një fokus të veçantë tek ajo çfarë ofron Shqipëria. Videoja që ka marrë mira pëlqime, komente pozitive dhe shpërndarje virale, ka nisur me plazhet, malet, ushqimin, mikpritjen, vendet historike dhe trashëgiminë kulturore të vendin tonë. Në pak sekonda përdoruesit e gjerë të rrjetet online kanë marrë informacion të dobishëm se çfarë duhet të vizitojnë, kur në planin e tyre të afërt zbresin në tokën e shqiponjave. Policia kufitare ka intensifikuar kontrollet përgjatë gjithë vijës bregdetare, hapësirave liçenore dhe atyre numore. Gjatë kësaj jave nga Ksamili në Veripo janë bllokuar 40 mjete lundruese. Drejtuesit janë dëshkuar me gjob nga 10.000 deri në 100.000 lekë të rinj. Një thirrje të veçantë ministri i Brendshëm Tauland Balla e pati edhe për drejtuesit e mjeteve të qarkullimit rrugor. Ai theksoi se shpejtësia në disa raste ka shkuar 2 deri në 3 herë më shumë se norma e lejuar në rrugët e reja të vendit dhe në tunelin e Llogaras. Ai bëri thirrje drejtuesve të mjeteve të kenë kujdes për jetën e tyre dhe të përdoruesve të tjerë të rrugës. Italianët në Shqipëri nuk vinë vetëm për të studiuar, por për të pushuar, por edhe për studime. Adele Campobasso ka zgjedhur Universitetin Bujqësor të Tiranës për të vazhduar doktoraturën. Shqipëria nuk preferohet nga italianët vetëm për pushime, por edhe për studime universitare. 32 vjeçaria Adele Campobasso ka zgjedhur të zhvilloj një pjesë të studimeve doktorale në vendin tonë. Jemi në Universitetin Bujqësor të Tiranës dhe këtu është edhe një studente italiane, Adele Campobasso, e cila po ndjek dhe po bën një pjesë të doktoraturës nëpërmjet Universitetit të saj në Itali në Bari dhe Universitetit Bujqësor të Tiranës. Adele, Adile, përse zgjodhe Shqipërinë dhe Universitetin Bujqësor për të bërë një pjesë të studimeve të tua doktorale? Doja shumë të vija në Shqipëri dhe në Universitetin Bujqësor të Tiranës, sepse kisha dëgjuar shumë që të flitej për të. Doja që të kisha përvojën time 6 mujore këtu, të vërtetoja me sytë e mi dhe të prekja me dorë ato që kisha dëgjuar për Shqipërinë. Ajo shprehet shumë e kënaqur nga përvoja e saj në Universitetin Bujqësor. Jam shumë e kënaqur nga zgjedhja ime, sepse pas më shumë se 3 muaj studim, vërtetova se është zgjedhja e
duhur, konfirmohet niveli i formimit, por edhe bashkëpunimin shumë i mirë me profesor Fatmir Gurin, nga i cili po përfitoj shumë, por edhe nga i gjithë stafi këtu, pasi kanë qenë mikpritës dhe shumë të sjellshëm. Dhe për mua është një përvojë shumë e mirë, në nivel jo vetëm profesional, por edhe personal. Ju jetoni në konviktet e këtij universiteti, si është ambienti? Po, në fillim vendosa të jetoj këtu për shkak edhe të afërsisë me vendin ku do punoja dhe jetoja. Tani e vlerësoj se ishte zgjidhja e duhur, sepse alternativë tjetër do ishte një apartament, por unë këtu gjeta ngrohtësinë e familjes që kam në Itali. Adele thotë se në Shqipëri ka gjetur shumë gjashmëri me vendin e saj. Gjeta shumë pika takimi, sidomos në nivelin e mikpritjes, sepse sidomos për ne në Puglia, mikpritja është e shenjtë, ashtu si edhe për shqiptarët. Njerëzit janë treguar shumë solidar me mua, i kuptojnë vështirësitë e mia, duke nisur që nga gjuha, por edhe aktivitetet ditore që duhet të bëj, duke nisur që nga blerja ushqimeve. Për gjërat që skuptoja, më shkruanin letra të vogla, ose e më ndihmonin me përkthime në Google. Tani që keni jetuar 3-4 muaj këtu, a keni arritur të mësoni ndonjë fjalë në shqip? In albanese, sapete qualche cosa? Sì, qualche parola. Po, kam mësuar disa fjalë. Unë ju them fjalë mbietesa. Okej, quali sono? Per esempio, mirëmëngjesi, o mirëmëngjes. Ose edhe fjalët e disa ushqimeve. Kastravec, o domate, uje. Keni pas kohë të shkoni në ndonjë qytet tjetër, apo keni qëndruar vetëm në Tiranë? Rimasta soltanto qua Tirana. Tirana është qyteti që kam parë më shumë dhe kam vizituar shpesh, sepse në fundjavë jam e lirë dhe mund ta shikoja plotësisht. Dhe qyteti tjetër është Durrësi, që e njoh disi më mirë dhe ngjason me barin edhe në arkitekturë. Për fat të keq, këto janë njohuritë që kam për Shqipërinë, se nuk kam mundur të vizitoj më shumë. E them me keqardhje këtë, që nuk kam arritur ta shoh Jugun apo Veriun, pasi ju keni një natyrë shumë të bukur dhe jeni në kontakt me të. Admiroj këtu tek ju edhe jetën avasht, sepse në Itali kjo nuk perceptohet, edhe pse jemi në jug. Se pure siamo al sud. Dico questo. I studi quando finiscono? Dhe sa ku do të qëndroni në Shqipëri? Il mio periodo di formazione. Do rri deri në fund të tetorit, sepse bursa ime e studimeve mbulon 6 muaj studime. Doktoratura ime ka të bëjë me inovacionin në fushën e agroushimit dhe Shqipëria dëshmon se me projektet e financuara ka bërë shumë zhvillime në këtë fushë. Duke parë zhvillimet, besoj se jo vetëm turistët italian, por edhe studentët italian në Shqipëri do të shtohen. Bursa mujore e studentes italiane është rreth 1000 euro në muaj dhe ajo tregon se po jeton shumë mirë në Shqipëri. Për të frenuar turizmin masiv, Barcelona do të nisë taksën turistike për udhëtarët që shkojnë me anije. Kjo është masa e fundit e deklaruar nga kryebashkiaku pas protestave prej disa javësh nga qytetarët që e kundërshtojnë turizmin masiv. Barcelona do të rrisë taksën turistike për pasagjerët që vinë në vend me anije dhe që vizitojnë qytetin për më pak se 12 orë. Kryebashkiaku i vendit në një intervistë bëri të ditur se taksa aktuale turistike për pasagjerët që vinë me kroçere është 7 euro, por nuk dha detaje të mëtejshme se sa do të rritet. Ne do të propozojmë një rritje të konsiderueshme të taksës për pasagjerët, sa ai për gazetën El País. Propozimi do të duhet të bie dakord me qeverinë rajonale katalane. Kjo është e fundit në një sër masash që autoritetet kanë shpallur për të ulur ndikimin e turizmit masiv dhe vjen vetëm disa javë pasi protestuesit në Barcelonë mbushën në rrugët duke protestuar që turistët të largohen. Sipas Statista, Barcelona raportoi numrin më të madh të pasagjerëve që vinin në spaj me anije turistike vitin e kaluar, afërsisht në 3.6 milion pasagjer. Autoritetet njoftuan muajin e kaluar se qyteti do të ndaloj turistët që të marrin me qira apartamente deri në vitin 2028, ndërsa kritikët thonë se kjo pabarazi nxit më tej krizën e strehimit në Spanjë. Aktivistët kanë protestuar në destinacionet më të njohura të pushimeve në të gjithë Spanjën, si Palma de Mallorca, Malaga dhe Ishujt Kanarie. Sipas tyre, faji për rënien e standardeve të jetesës shpesh u vihet vizitorëve që rrisin çmimet, përfshirë kostot e banesave. Rreth 2 muaj më parë, rreth 10.000 njerëz mbushën në rrugët e Palma de Mallorcas në sloganet "Mjaft është mjaft" dhe "Mallorca nuk është në shitje". Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj gjatë ceremonisë së betimit të katër shtetasve tha se kjo është periudha më e mirë për të marrë nën shtetësinë shqiptare dhe për t'u bashkuar skuadrës së Bashkisë së Tiranës.
Katër qytetar kanë marrë në shqetësinë shqiptare duke u bërë tashmë pjesë asaj që kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj e cilësoi si skuadra shqiptare. Në ceremoninë e betimit, kreu i bashkisë theksoi se ky është momenti më i mirë për t'u bashkuar një skuadre e cila ka si mision të përbashkët, ta çojë përpara Tiranën dhe Shqipërinë. Po unë besoj që për te skuadrave sportive dhe qyteti është një skuadër, edhe shtetësia është një skuadër, edhe kombi është pjesë e një skuadre. Ndaj edhe në këtë sens ju shoh si antar të skuadrës, jo vetëm si njerëz që merrni një copë letër dhe një pasaportë re, por si njerëz që abonohen në këtë kauzë, në këtë mision që është misioni për Tiranën dhe për Shqipërinë moderne. Mundësinë për të marrë sërish shtetësinë kanë edhe ata shqiptarë që për arsye që të merrni pasaportën e ndonjë vendi evropian që nuk i lejonte dy shtetësit, kanë hequr dorë prej saj. Në fakt ajo që ka ndodhur është kanë ndryshuar shumë ligje në Europë, shumë vende si Gjermania, Austria që kërkonin vetëm një shtetësi, tashi e kanë lejuar shtetësinë e dytë, kështu që më bëhet zemërmarrë që shumë shqiptarë po e rimarrin shtetësinë mbas këtyre ndryshimeve ligjore. Sipas kreut të bashkisë Erjon Veliaj, numri i vizitorëve të huaj në Tiranë ka bërë që të dyfishohet popullsia e saj, pasi minimalisht në kryeqytet vijnë rreth 1 milion turistë në muaj. Bankat e nivelit të dytë janë duke preferuar më tepër financimin me kredit të bizneseve dhe më pak për individet. Sipas raportit të Bankës së Shqipërisë, kërkesa për kredit do të vijojë të mbetet e lartë. Në tremujorin e dytë të vitit 2024, bankat e nivelit të dytë lehtësuan kushtet aprovuese të kredive për bizneset dhe u treguan më të ngurta për individet. Ky është konstatimi i Bankës së Shqipërisë, sipas të cilës bankat dhan kredi kryesisht nga bizneset e vegjël e të mesëm për likuiditet dhe investime, ndërkohë që tek individët ekzistonte pasiguria për aftësinë e tyre shlyese dhe aprovuan vetëm shuma të vogla konsumi. Kjo rritje e kërkesave u mbështet nga besimi i biznesit, niveli i përgjithshëm i normave të interesit dhe perceptimi mbi situatën makroekonomike në vend. Sipas Bankës Qendrore, bankat e nivelit të dytë shtrënguan standardet për kredi për blerje banese tek individët, duke reflektuar zhvillimet aktuale dhe të pritura në tregun e banesave. Sipas vërtetimit të Bankës së Shqipërisë, kërkesa për kredi e bizneseve pritet të rritet edhe në tremujorin e tretë të këtij viti, ashtu si kundër edhe ajo nga individët, ndërkohë që trendi i lehtësirave kredituese pritet të mbajë të njëjtin kah. Përish kryeministrin e Kosovës Abdullah Hoti, qeverisja Albin Kurtit nuk ka sjell asgjë të mirë për vendin. Sipas tij nuk është përmbushur asnjë nga premtimet e dhëna nga vetvendosja në Fushat. Ish kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti akuzon qeverin Kurti se pavarësisht faktit që ka patur në dispozicion rreth 12 miliard euro për investime, nuk ka bërë asgjë për vendin. Një shej nuk e kanë lënë në Kosovë. Sepse kur kryen mandatin qeverisës një qeveri, e len një gjomë rapë, e bën një autostradë si që janë ndërtu në të kaluar, në si rjet i shkollave, ose sigurimet shëndetësori. Si pas Hotit, asnjë nga premtimet që ka bërë vetëvendosja në fushatën zgjedhore të vitit 2021 nuk është realizuar. Po përmbyllin mandatin e tyre me këtë vit. Dhe nëse ende nuk ke çfarë të raportosh vetë si punë të kryera, atëherë ti kthehesh kritikave për qeveritë e kaluar. Merreni vetë dhe shihni programin politik të lëvizjes vetëvendosje, me të cilën kanë dalë në zgjedhjet e vitit 2021 dhe sa kanë realizuar. Ju keni me pa që në asnjërin prej fushave nuk është realizuar asnjërin nga premtimet. Ish kryeministri Abdullah Hoti ka theksuar se duke marrë për bazë të gjitha këto dështime, nuk pret që ky model i qeverisjes mund ta marrë prapë mbështetjen e qytetarëve në zgjedhjet e ardhshme. Autoritetet në disa rajone të Spanjës kanë lëshuar alarm të kuq për shkak të rrezikut nga nxehti ekstrem që solli temperatura mbi 44 gradë Celsius. Tjetër panoramë në veriun e kontinentit evropian, në Holandë pas disa muajsh në shi, mbërriti vera. Banorët e qytetit spanjoll të Valencias populluan plazhet në fundjavë për të përballuar temperaturat e larta që arritën mbi 40 gradë Celsius. Në zonat e brendshme të Valencias temperatura arriti 44 gradë. Agjencia Kombëtare e Motit e Spanjës lëshoi një alarm të kuq për shkak të rrezikut të nxehtësisë, para lajmërimi më i lartë në rajonin e Valencias.
Rrymat e nxehtë ajrore me origjinë nga Afrika Veriore sollën nxehtësi përvoluese edhe në Spanjën jugore, ku në qytetin andaluzian të Sevilles u regjistrua temperatura mbi 40 gradë në fundjavë, sipas shërbimit kombëtar të motit. Ajri ishte po aq i nxehtë edhe në qytetin veri lindor të Zaragozës, për cilin autoritetet paralajmëruan se mund të ndeshet me temperatura deri në 44 gradë. Ndërkohë në Itali, Ministria e Shëndetësisë lëshoi alarmin e nivelit më të lartë për shkak të nxehtësisë në 11 qytete. Një sistem me presion të lartë ka sjellë në vend vap të madhe prej disa ditësh, ndërsa lagështia i shton vështirësitë. Mëtej, në lindje të Greqisë, shumë rajone janë prekur nga nxehtësia dhe zjarret. Kryeqyteti Athina ka regjistruar temperatura mbi 30 gradë për 10 ditë dhe netët e fundit. Nxehtësia e vazhdueshme mund të jetë raskapitëse për trupin e njerëzit. Megjithatë, jo çdo vend po rrokon vape. Në Holandë, një val të nxehtë 3 ditore ka sjellë ngrohtësi dhe rrezet e diellit shumë të nevojshme pas rreshjeve rekord muajit të fundit. Shërbimi kombëtar i motit tha se vendi ka përjetuar një pranverë shumë të lagësht, përpara kësaj dimër dhe vjeshtë. Megjithatë, temperaturat e larta nuk do të zgjasin dhe sinoptikanët parashikojnë rikthim të freskisë. Në Michigan, ish presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump ka mbajtur tubimin e parë që pas atentatit. Ai deklaroi se shërbimet sekrete nuk e kishin paralajmëruar për rrezikun. Republikani u tall me demokratët ndërsa e cilsoi presidentin Biden një njeri të dobët, duke i bërë thirrje që të tërhiqet nga gara. Donald Trump mbajti tubimin e ditë të parë që pas sulmit në Pennsylvania të dielën e kaluar. Ai u tall me demokratët, përfshirë edhe nën presidentën Kamala Harris dhe në një moment e quajti ish-kryetarin e dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi të çmendur, ndërsa e cilësoi gjithashtu presidentin amerikan Joe Biden një njeri të dobët dhe i bëri thirrje të tërhiqet nga gara. Kamala, e keni parë ndonjëherë të qesh? Ajo është e çmendur. E dini, mund të dalloni shumë nga një e qeshur, por ajo nuk është aq e çmendur sa Nancy Pelosi, pasi kjo e fundit është 100%. Mes të tjerash, Trump trumbetoi sërish idenë se nëse rizidhet, vendi do të ndryshojë në 360 gradë, ndërsa ngriti akuza për Partinë Demokratike. Partia Demokratike nuk është Partia Demokracisë. Ata janë me të vërtetë armiqtë e demokracisë, parti e korruptuar si guvernatori i Michiganit Gretchen Whitmer. Në nullheqjen tonë, Partia Republikane është tani Partia e Popullit. Ne jemi partia e amerikanëve që punojnë shumë, pavarësisht çdo race, feje, ngjyre dhe besimi. Trump u shfaq në Grand Rapids së bashku me senatorin James David Vance nga Ohio. Përzgjedhja e Vance nga Trump është parë si një përpjekje për të rritur mbështetjen mes votuesve në shtetet e Michigani, Pennsylvania, Wisconsin dhe Ohio, të cilët e ndihmuan Trumpin të siguronte fitore në vitin 2016. Grand Rapids është qyteti më i madh në distriktin e Kentit, një nga tre qarqet e Michiganit ku Trump fitoi në vitin 2016, por edhe ku Biden siguroi gjithashtu një fitore në vitin 2020. Ndërka ish siguria ishte tepër e lartë gjatë ubimit në Michigan, oficerët e shërbimit sekret të SHBA-s u pozicionuan në balkonet e sipërme në arenën Van Andel, ndërsa dhe në rrugë kishte pranë të shtuar të policisë. Një javë pasi shpëtoi mrekullisht atentatit në Pennsylvani, kandidati republikan për president Donald Trump deklaroi se askush nuk e kishte paralajmëruar për rrezikun. Në një intervistë për Fox News që do të shfaqet të plotë të hënën, Trump thekse se shërbimet e sigurisë kishin gabuar. Mëtej, ai hodhi dyshime edhe për mënyrën e reagimit të shërbimeve të sigurisë ndaj paralajmërimeve që mbështetësit e tij kishin bërë për praninë e Thomas Matthew Crox. Sondazhet tregojnë një gardë të ngushtë midis Trump dhe Biden në nivel kombëtar, por Biden është pas Trump në disa shtete. Shumë demokrat kanë frikë se presidenti amerikan Joe Biden mund të mos ketë një rrugë realiste drejt fitores, dhe se partisi duhet një tjetër kandidat për të përballur me Donald Trump. Avionët luftarak izraelit kanë goditur objektivat ushtarake Huthi në Jemen duke vrarë 3 persona, ndërsa u plagosën 87 të tjerë. Ministri i mbrojtjes theksoj se kushdo që dëmton Izraelin do të paguaj shumë shtrejnët. Izraeli kreu sulme të fuqishme kundër qytetit portual të Jemenit në detin e kuq Hodeida në përgjigje të sulmeve të grupit Huthi. 3 persona u vranë dhe 87 të tjerë u plagosën, shumë prej tyre me djegje të rënda si rezultat i sulmeve izraelite, ndërsa sulmet ajrore kishin në shënjestër objektet e naftës dhe një stacion energjie.
Shpërthime të fuqishme u dëgjuan në të gjithë qytetin gjatë bombardimit intensiv dhe forcat e mbrojtjes civile dhe zjarfikësit u përpoqën të shuanin zjarret në rezervuaret e naftës afër portit. Zëdhënësi ushtarak izraelit tha se porti ishte përdorur nga Houthit për të marrë dërgesa armësh nga Irani. Këshilli i lartë politik i Houthit bëri të ditur se do të kishte një përgjigje efektive ndaj sulmeve dhe se nuk do të hezitojnë të godasin objektiva të tjera të armikut. Ministri i Mbrojtjes Yoav Gallant tha se vendi i tij synonte të dërgonte një mesazh lëvizjes Houthi. Flakët që u përhapur në Hodeida shihen në të gjithë lindjen e mesme dhe mesazhi është i qartë. Kushdo që na dëmton do të paguajë një çmim shumë herë më të rëndë për agresionin e tyre, tha ai në një fjalim televiziv. Sulmet ajrore u kryen një ditë pasi Houthit morën përgjegjësinë për një sulm me dron që vrau një person në Tel Aviv dhe plagosi 10 të tjerë. Është hera e parë që Izraeli është përgjigjur drejt për drejt atyre dhe thot se kanë qenë qindra sulme me dronë dhe raketa jemenese të drejtuara në territorin e tij në muajt e fundit. Ndërkaq, mëngjesin e së dielës ushtria izraelite rrëzoi një tjetër raketë lëshuar nga Jemeni përpara se të kalonte në hapësirën ajrore të Izraelit. Sirenat ajrore u aktivizuan në portin e Liat të detit të kuq të Izraelit. Ky sulm pason një përshkallëzim midis forcave izraelite dhe milicisë së Hezbollahut të mbështetur nga Irani në Libanin Jugor dhe vjen ndërsa kryeministri Benjamin Netanyahu do të udhëtojë në Washington, ku do të mbajë fjalim në Kongresin Amerikan. Kryeministri izraeliti ka bërthirë komunitetit ndërkombëtar të rris presionin ndaj Teheranit dhe përfaqësuesve të tij Houthit, Hamas dhe Hezbollah në mënyrë që të sigurojë rrugët tregtare ndërkombëtare. Pas trazirave të dhunshme prej javës të tëra, Gjykata Supreme e Bangladeshit ka anuluar shumicën e kuotave për vende të punës në administratën shtetërore. Demonstratat janë udhëhequr nga studentë të cilët e cilësojnë sistemin diskriminues dhe kërkojnë anulimin e plot. Gjykata e lartë e Bangladeshit ka miratuar heqjen e shumicës së kuotave të diskutueshme për vende të punës në qeveri që shkaktoi trazirat e dhunshme. Kjo gjykatë hodhi poshtë një urdhër nga një gjykatë me ulët që kishte rivendosur kuotat duke u dhëzuar që 93% e vendeve të punës në qeveri do të jenë të hapura për kandidatët sipas meritës. Prokurori i përgjithshëm Amin Udin tha se vendimi i gjykatës së lartë është i palishëm. Ai shtoi se 5% e vendeve të punës në shërbimin civil do të mbeten të rezervuara për fëmijët e veteranëve të luftës së pavarësisë dhe 2% për kategoritë tjera. Demonstratat janë udhëhequr nga studentë të cilët e cilësojnë sistemin e kuotave diskriminues dhe kërkojnë anulimin e plot të tyre. Protestuesit janë shprehur se nga ky sistem përfitojnë padrejtësisht familjet e grupeve proqeveritare që mbështesin kryeministren Sheikh Hasina, e cila fitoi zgjedhjet e saj të katërta e radhës në muajin janar të këtij viti. Qeveria kryeministres Sheikh Hasina hoqi sistemin e kuotave në vitin 2018, por gjykata e ulët e rivendosja të muajin e kaluar duke shkaktuar protesta vdekjeprurse. Mbi 150 persona janë vrarë në vendin e Azis Jugore dhe qindra të tjerë janë plagosur. Qeveria zgjati shtetërrethimin ndërsa autoritetet përgatiteshin për seancën e gjykatës së lartë. Ushtarët janë vendosur në rrugët e kryeqytetit Dhaka, që u bë qendër e demonstrateve të dhunshme midis protestuesve dhe forcave të sigurisë. Shërbimet e internetit në Bangladesh janë pezulluar që nga e entja, ndërsa shtetërrethimi do të mbetet në fuqi vetëm me një heqje të tij prej 2 orësh për njerëzit që të blejnë ushqime. Protestat e dhunshme kanë nxitur edhe më shumë zemërimin ndaj qeverisë, duke i shtyrë protestuesit të kërkojnë dorëheqjen e saj. Kryeministri Hasina pritet të fillonte një turne diplomatik, por anuloi planet e saj pas një jave dhune në rritje. Ndalemi tek informacionet nga sporti, policia gjermane ka parandaluar një sulm terrorist të mundshëm pa kohë për para nisjes së finales së Euro 2024 midis Spanjës dhe Anglisë. Policia gjermane arriti të parandalonte një sulm terrorist të ISIS për para finales së Euro 2024 në Berlin. Forca speciale arrestuan 3 persona të dyshuar se po organizonin një sulm ndaj tifozëve anglezë. Frika e gjendëve ishte se terroristët do të godisin në vendin ku qëndronin fansat anglezë, në Breitscheid Platz. Policia kreu kontrole edhe në disa banese në Potsdam, ku ishte në kërkim të 5 personave për të cilët kishte informacion. Si ishin mbështetës të organizatës terroriste, raporton tabloidi The Sun. Të dyshuarit ishin nën vëzhgimin e policisë disa ditë përpara se finalja të luajë dhe autoritetet kanë vendosur t'i lënë në liri me kusht. Në vitin 2016, 12 persona u vranë dhe 56 u plagosën rënd pasi xhihadistët u futën në turm me një kamion në një treg krishtlindjesh në Breitscheid Platz. Ndërkohë vëmendja tani është përqendruar në lojrat olimpike Paris 2024, pasi terroristët kanë kërcënuar se kanë eventin nën Shinjester. 45.000 forca të policisë janë angazhuar për mbarvajtjen e Olimpiadës, që do të zgjasë për një periudhë 2 javore.
Ishte gjithçka e përgatitur që ndroni në Klan News për të qenë gjithmonë të informuar.